Të nderuar qytetar, të nderuar koleg. Gjatë kësaj seance maraton, u tha e u stërtha, dje. Gjatë gjithë seancave dëgjimore që kemi patur në komisionet parlamentare, që buxheti këtij viti është në mbështetje të shtresave në nevojë. Është buxhet social. Por besoj që ju gjithë e dini se në të vërtetë nuk është kështu. Sepse ishte pikërisht kjo qeveri e 8 viteve që në 8 vite premtoi shëndetësi falas, 300.000 vende pune. Ku janë? Përveç lukseve në miliona euro në dispozicion, sigurisht për luksin e zyrave dhe kur lexova shifrën, më thënë drejtën, e lexova disa herë se nuk e besoja se çfarë kam bërë me aq shumë me 51.000.000 euro lukse për zyrat. Dhe sigurisht premtimeve boshe për qytetarët, besoj që jo ne, sigurisht që edhe ne pjesë e juaja jemi, por ju si qytetar besoj nuk shikoni asgjë tjetër. Ju premtoni dyfishim të ndihmës ekonomike, por kur përmendni ndihmën ekonomike, me thënë të drejtë më vjen keq dhe më vjen në mendje ato situatat e shëmtuara gjatë fushatës elektorale ku shumë familjarë më vinin dhe disa prej tyre me lotë në sy më thonin më kam përjashtuar nga ndihma ekonomike sepse kanë marrë vesh që jam me juve dhe kjo është shëmtuar. Por ndërkohë dyfishim të ndihmës ekonomike pa për llogaritur minimumin jetik vetëm ju mund ta bëni. Ato para që merr sot një familje për ndihmë ekonomike, besoj ju i shpenzoni për një apo për dy kafe këtu te kafja e parlamentit dhe për të mos thënë dyfishim, dhe kur thoni dyfishim besoj që kemi të bëjmë me një tallje për ta, asgjë më tepër. Ju vini këtu dhe flisni si triumfator për rritjen e buxhetit, për shëndetësinë, mbrojtjen sociale, por argumentoni pikat kryesore, por ku do të vendosni prioritetet. Dhe kryesore prej tyre janë sërish vjojnë të jenë sërish konsensionet. Por ajo që të vëre, që vëmre të gjithë, është që në një përmbledhje të paktën specifikisht tek programi i mbrojtjes sociale dhe i shëndetësisë, nuk pash të përkthyer se cilin prej prioriteteve në zëra në buxhet. Pra me të përkthyer ekonomikisht si do përkthehen. Gjithashtu sa do të rritet buxheti, nëse nuk vendoset prioritete, cilat ju nuk i keni dhe vijonit keni PPP konsensione, sigurisht që ai në fund fare do të keq menaxhohet. 7 miliard lekë të dedikuar për vaksinat anti-Covid. Kjo është lajm i mirë, por do doja kisha një kërkesë që ato vaksina anti-Covid që juve i ofroni qytetarëve në fund fare të ishin të miratuara nga EMA dhe FDA. Të ishin ato vaksina që janë që përdoren edhe në vendet të tjera të Bashkimit Evropian. Gjithashtu nuk ka një zë në buxhet për sa i përket rimbursimit të shpenzimeve për kurimin e pacientëve me Covid. Sigurisht ju e miratuat atë në vitin e janar të vitit 2021, miratuat një paketë anti-Covid, cilët ne kemi diskutuar e kemi hedhur poshtë sepse përmban brenda medikamente, të cilat sigurisht nuk janë ato që kanë një kosto të lartë, por janë ato më të lirat dhe është një paketë shumë e varfër. Por ndërkohë ju nuk flisni për ata qytetarë cilët tashmë janë kuruar, kanë një buxhet, kanë sigurisht disa borxhe për të larë, sepse kanë marrë borxh për të paguar pikërisht këto medikamente. Dhe ju nuk përmendni rimbursimin atyre qytetarëve, apo të paktën minimumi të rimbursoni qytetarët, të cilët janë pjesë e shtresave në nevojë, apo pensionistët tek e fundit. Asnjë parashikim për këtë kategori. Nëse sot pyet shumë pensionist me smundje kronike, jam e bindur që të gjithë bashkë, nëse do t'i pyesnim, do të thonin që shumë nga medikamentet cilat janë në listën e barnave të rimbursushme, nuk i përdorin. Sidomos ata cilët janë vuen nga smundje kardiovaskulare. I marin, i blejnë në farmaci për të patur medikamente me cilësi më të mirë. Përse juve nuk parashikoni në listën e barnave të rimbursushme medikamentet që t'jen të standardit të Bashkimit Evropian? Po brënda kësaj liste sigurisht ka medikamentet cilat vinë nga destinacione jo të sigurta. Përsëri, prioritet mbetet kontroli periodik apo check-up i famshëm, nga i cili mazala se hish një dorë. A i pseudo shërbim, i cili si pas raportit të vitit 2019 të këllëshës, rezulton se janë paguar 6.000.000 euro nga buxheti i shtetit për shërbime të pak kryera, dhe ne kemi theksuar që në kryet herës e kemi thënë e stërthënë. Ndërkohë,
analizat shumë mirë mund të parashikoheshin të bëheshin në laboratoret e qendrave shëndetësore, në laboratoret e poliklinikave të Tiranës apo të qyteteve të tjera. Ku do të investohej në laborator, do të kishte më pak kosto dhe ato laborator do të mbeteshin qytetarëve, jo koncesionarëve, financuesve tuaj apo klientëve tuaj. Folët për rritjen e pagave të mjekëve. Mbetet ende një mision i pamundur. Çdo vit parashikoni rritje 4, 5, 6%. Tani o hajdeni këtu dhe thoni paga e mjekëve 1 milion, 1 milion e 200, 1 milion e 500 ose mos i tallni më mjekët me 6%, 5%, sepse mjekët e din shumë mirë se sa i rritet paga dhe këtu ka mjek dhe e din shumë mirë se sa është paga reale. Thoni për rritje pensionesh. Ju e dini shumë mirë sa ka qenë rritja pensioneve në këto 8 vite. O hajdeni këtu dhe respektojni ata pensionistë, duke thënë që do t'i rrisin pensionet, do t'a vënë pensionin 200 euro, 250 euro, ose mos hajdeni këtu thoni 3%, 4%, se të shkretët boll kanë vuajtur një jetë dhe duan të jetojnë me dinjitet. Kemi përmendur vetëm një rresht për të përndjekurit, për ishtë përndjekurit. Në fakt, kam patur fatin, tani, kur flisni juve, kam patur fatin të vizitoj një institut, madje edhe me një përfaqësues tuajnë, dhe me një grup nga me një grup ekspertësh sigurisht, të vizitojmë një institut shumë të rëndësishëm në Poloni, për ishtë përndjekurit, për krimet e komunizmit. Po Simon, në këto 30 vite nuk u ndërtua një institut, sa familje ka cilat kanë patur të internuar, të pushkatuar, të zhdukur, dhe sot akoma në një resht në buxhet parashikohet dhënja e kësteve të tyre, për ishtë përndjekurit, po pse më nuk pas ka kaq fond ky vend sa të investojmë në një institut dinjitos ku të jetë institut kërkimor për krimet e komunizmit, për gjetur ishtë të zhdukurit, të pushkatuarit. Po pse më prap trajtohen në mënyrë të tillë? Tani kur flisni juve unë ju dëgjoj. Të lutem, jo, unë po ju them juve, në buxhetin tuaj, ju ende vjonit keni vetëm një resht për ishtë përndjekurit. Ndërkohë që ata duan të jetojnë me dinjitet, zotri. Ata duan të dëmë shpërblen, kam vuajtur një jetë, disa prej tyre jetojnë, disa të tjerë jetojnë familjarët, nuk mund të vërdalisen për të marrë një këst edhe sot pas 30 vitesh demokraci. Sot që se utone keni te të ngarkuar, dhe nga vetë kërkesa e shefave të shërbimeve, mjekve të nderuar, jemi pikrisht përballë një fakti që është nevojë imediate ndërtimi i një spitali rajonal në Tiranë. Sepse mbi ngarkesa e QSUT-s ka arritur deri aty sa po i pengon ata të japin të ofrojnë shërbimin e duhur për shkak të fluksit të madh që vjen nga e gjithë Shqipëria. Ju përmendni rikonstruksion, po besoj që kjo është pjesë e prioriteteve dhe pikrisht këtë se keni parashikuar. Më falni. Mungesa e qendrave të rehabilitimit për persona me aftësi kufizuar. U përmend gjatë seancave dëgjimore në Komisionin e Shëndetësisë që do të ndërtohen qendra. Po pse të ndërtohen? Pse direkt e ndërtimi? Apo aty është abuzimi më i madh? Jo, më ka qendra. Ka disa qendra që janë lënë ditë hallit dhe kur ata trokasin për t'ju kërkuar ndihmë që të funksionojnë dhe duan vetëm një mbështetje nga ju, juve ja mbyllni derën dhe thoni do ndërtojmë tjera. Një pikë tjetër e rëndësishme është dhuna ndaj grave. Thoni sistemi referimit kjo apo ajo? Unë nuk kam dëgjuar nga asnjëri prej jush. Bëjmë aq shumë fushata ndërgjegjësuese, ndoshta për të bërë secili PR-in e vet, se për të ardhur ndihmë atyre grave, besoj që nuk është. S'ka premtuar asnjëri zero varfëri për gratë viktima të dhunës. S'ka premtuar asnjëri që një grua nëse dhunohet, duhet të referohet, sigurisht që duhet të funksionojnë sistemet e referimit, duhet të ketë mbështetje nga qendrat sociale deri tek pagesat, deri tek shkollimi i fëmijëve falas, deri tek punësimi i tyre. Zero. Absolutisht asnjë deklaratë për këtë çështje. Pra, unë listova disa prej prioriteteve që duhet kishit në këtë buxhet. Por ju nuk i keni. Sepse prioritet për ju është 51 milion euro luks për zyra. Mbi 300 milion euro nga gjyqet e humbura në arbitrazhe ndërkombëtare. Dhe këtu vini dhe luani teatr me qëllimin e vetëm për të zhvendosur vëmendjen. Po, patjetër, se mënyra më e mirë për t'i kaluar një situatë është zhvendosja e vëmendjes. Mendoni dhe këtë tjetrën që po luani me bukën e qindra mira e qytetarëve, me jetën dhe fatin e shqiptarëve. Dhe nëse ju në kaq vite
luani me ta, tjenit sigurt, se një dit dhe besoj do tjetë.